Për shëndetje miq, unë quhem Sami Shemel dhe kam dëshirë të ndaj me ju eksperiencën time lidhur me mbajtjen e syzeve dhe eliminimin të tyre pranë Universal Eye Hospital. Si fillim problemi me sytë më shfaqur gjatë vitit të fundit që kam qenë në fakultet. Aty u hasa me diskomfort gjatë leksioneve në projektor, në minutazhin e ndeshjeve të futbollit apo dhe titrave të filmave në TV. Numri i parë që konstatua në vitin 2010 ishte -1. Dhe për gjatë viteve në vazhdim, gati për 7 vjet, pas një vizite rutinë te mjeku, numri kishte shkuar deri në -2.5. Pikërisht për gjatë këtij 5 vjeçari, numri ka qëndruar stabil, i pandryshuar duke më bërë kështu një kandidat të mundshëm për të realizuar këtë lloj ndërhyrje me lazer. Unë jam tip që merrem jo vetëm me punën në profesion, por edhe me art dhe me sport gjithashtu. Pikërisht janë këto situata të cilat mundojmë t'i bashkëndoj për një stil jetese sa më të shëndetshme. Konkretisht, puna në zyrë me kompjuterin në llojin e vet kontabilist përgjithsisht kërkon sy të mpret për një regjistrim dhe kontroll sa më të saktë. Përdorimi i syzeve në këtë rast të pengon në të qenit fleksibël, e mëtej duke kryuar bezdisje apo deri dhe në dhimbje koke në sajtë rëndesës së tyre. Të luajdurin në kitar apo piano gjithashtu kryon atë diskomfortin e vet duke të penguar në performimin e saktë të muzikës, si dhe duke të humbur durimin gjatë ripërsëritjeve të panevojshme të tekstit apo të notave. Po ashtu edhe gjatë lëvizjes me makinë, rëndesa dhe vesha e xhamave krijon vështirësi, pse jo le të themi deri në shpërqendrim në raste të veçanta. Dhe gjatë lëvizjes me piçkret apo gjatë vrapimit, syzet krijojnë një lloj diskomforti nga djersitja. Pra, duke qenë një tip sportiv dhe të qenit aktiv në lëvizje, mbajtja e syzeve në këtë lloj këndvështrimesh është me të vërtetë e parehatshme. Sot jemi me Sajmirin, pacientin ton, i cili para 2 ditësh ka kryer ndërhyrjen femtolasik për eliminimin e syzeve. Si ndihesh, Sajmir? Le të themi që jam ok, ndihem goxha mirë. Ke pas një shqetësim, një dhimbje ditën e parë ose edhe pas ditës së parë, 2-3 orë pas operacionit ishte një dhimbje të lehtë, por që ishte menaxhueshme, kontrollueshme, nuk është se i patë problem. Gjatë ditës së mbi isha super. Nuk e pas një shqetësim madhor. Mëse ke dalë që të nesmen... Që të nesmen kam dalë. Perfekt fare. Mirë, sot do të kontrolloj në mikroskop, shohim se si është, si ka përfunduar shërimi fillestar, dhe pasaj do provojmë një çik në tabel, dakord? Ora të vërtetës, tani do provojmë shikimin mbas 2 ditësh. Çfarë shkronjë është, lutem? FZDKV OFLCN APEDT TZVEA OHPNF. Perfekt, kjo është mbi 100%. Bravo. Do të vazhdojmë me ilaçet. Normalisht janë 3 ilaçe kryesore, ilaçi i parë do të hidhet 5 herë nga një pikë edhe për 2 javë të tjera. Ilaçi i dytë do vazhdoj me një frekuencë 4 herë në ditë javën e parë, javën e dytë do të bëhet 3 herë, javën e tretë 2 herë dhe pasa 1 herë. Pra në rend zbritës do të ashtu. Dhe ilaçi i fundit që është loti artificial
do të vazhdojmë çdo një orë edhe këtë muaj. Unë do të të shoh pas një muaji, besoj çdo gjë do jetë perfekt, si dhe tani, kështu që do të jemi mirë. Dakor, Sami? Faleminderit. Sot 10 ditë pas ndryrjes së eliminimit të syzeve, unë ndjehem shumë mirë. Ndryrja shkoi shumë mirë dhe rikuperimi ka qenë perfekt. Shikimin e kam të pastër dhe të qartë. Nuk mbaj më syze siç e shikoni. Jam shumë i lumtur për vendimin që kam marrë dhe ja rekomandoj doktor Nagon Qafën dhe këtë ndryrje të gjithë atyre që i kanë bezdisur syzet për vite me radhë. Lamtumir syze.